Për të pasur një turizëm sa më të mirë rëndësishëm është mbrojtja e mjedisit, por njëkohësisht edhe ofrimi i infrastrukturës së nevojshme në mënyrë që udhëtarët të ndjehen sa më rehat, qoftë për sa i përket rrugëve, por njëkohësisht edhe për sa i përket lehtësive të tjera që kanë të bëjnë me aeroportet. Ditën e djeshme u diskutua në lidhje me mjedisin, por më herët gjatë kësaj jave ka pasur një tjetër konferencë ku theksi u vendos tek përgatitjet për sezonin e ri turistik dhe në këtë aspekt infrastruktura është një ndër pikat më kryesore. U përmend njëkohësisht ndërtimi i aeroportit të Gjirokastrës. Brenda këtij muaji do të fillojë gara për ndërtimin e këtij aeroporti dhe për diskutuar më gjërësisht për këtë pikë, por edhe për përgatitjet e sezonit të ri turistik. Ne kemi në një linjë drejt-për-drejt në Skype kryetarin e Bashkisë së Gjirokastrës, zotin Flamur Golemi. Zoti Golemi, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Atëherë, sikur se e përmendëm, brënda këti muaj do të hapet gara për ndërtimin aeroportit në Gjirokastër dhe tashmë, edhe me infrastrukturën e re, me rrugën e re të ndërtuar nga Gjirokastra deri në Sarandë, koha shkon rreth 30 apo 35 minuta për të shkuar në Bregdet. Një punë e madhe gjithashtu duhet theksuar që është bërë edhe nga forumi për aeroportin e Gjirokastrës. Ka lëbuar njëkohësisht, sikur se mund ta shohim, ja ka dalë. Sa e rëndësishme ka qenë ky lobim nga forumi, por njëkohësisht, cila do të jenë përfitimet, jo vetëm Gjirokastrës, por gjithashtu edhe të gjithë zonës përreth? Shumë faleminderit për forumin. Forumi aty ka qenë në fakt, edhe në 2019-ën, aeroporti nuk diskutoi për aeroporti Gjirokastrës, po ishte një fushë e haruar edhe një fushë ku vetëm të krijonte imazhin e një aeroporti apo që ka patur fluturime para disa vitesh, nuk mund ta imagjinoje. Edhe kemi filluar në fakt se duhet të ndrosh, duhet të kesh ëndra njëherë që ti bësh realitet. Sigurisht. Edhe kemi filluar së bashku edhe me shërbimet publike të marim përsi për njerë që mos të kafshohet më dhe mos të vazhdoj edhe gjitha jo apsir që para viteve në vitet 1930 në rrëdhjetet 30 ka qenë aerodrome dhe ka patur fluturime drejt për drejt linje midis Gjirokastrës apo Brindizit apo vendeve tjera. Në fakt, ne kemi filluar dhe kemi arritur njerë të marim në pronësi dhe prej 2022-shit prej korrikut të 22-shit, ne kemi marrë për sipër që të licensohemi. Unë falenderoj pa fund aviacionin civil edhe autoritetet, në faktin e dhanë këtë mundësi, dhe prej korrikut të 2022-shit, ne tashmë kemi filluar fluturimet sportive, pra është një aerodrom fushor i certifikuar tashmë, para një jave në fakt ka qenë më shumë se një javë aktivitete me fluturime, parashutizmi, me skydiving dhe gjitha aktivitetet që ne e kemi bërë regullisht, dhe lajmi më i mirë për të vit, që është ambitor pa tjetër, edhe mbështetja e ministres, zotës kryeministres, edhe kryeministrit pa tjetër, që u vendosë që Gjirokastra të shumë mos tjesht një aerodrom fushor, po tjetë një aerodrom me gjitha kapacitetet dhe me gjitha standardet që e meriton. E meriton jo tjesht Gjirokastra, po e meriton gjithë qarku i jugut, sepse do tjetë një aeroport që do tjetë në shërbim, dhe aerodrom që do tjetë në shërbim të gjithë qarku të jugut. Pa tjetër që impaktin e drejt për drejt do të ketë në Gjirokastër, dhe thash ka qenë lajmi më i mirë dhe kartolina më e mirë që kemi marrë në fillim viti, edhe që edhe në takimin e fundit që kemi patur gjithë kryetarët e bashkisë dhe jo vetëm në fakt gjithë autoritetet së bashku edhe me kryeministrin, u premtua që shumë shpejt do fillojnë edhe procedurat, edhe besim plot edhe me zipresin që të bëhet pa kjo ëndër që e kemi filluar në fakt prej 2019-s të bëhet realitet. Dhe gjithashtu zoti Golemi, edhe Ministria e Turizmit ka bërë punën e vet në këtë pikë për sa i përket aeroportit, edhe për faktin që zonja Kumbaro ka një dashuri të veçantë për atë zonë. Ndërkohë, sikurse e that edhe ju, tashmë aeroporti shërben. Zonja Kumbaro në fakt është edhe e deleguar edhe është nga ato promotoret kryesore dhe të PR-it që ishtë bërë gjithë qarku të Gjirokastrës, nuk po flasë për Gjirokastrën, po jo thjesht qarku të Gjirokastrës dhe bashkive të qarku të Gjirokastrës, po flasim për edhe bashkite
e jugore të qarkut të Vlorës, sepse këtu përfshihet edhe Saranda, edhe Elvina, edhe Konispoli, Finiqi, gjithë pjesa jugore, dhe thashë që ka një impakt drejtë për drejtë, nuk po flasim për turistë që thjesht vinë në Sarand apo vinë Gjirokastër. Tani me tashmë me rrugën e re dhe afrimin midis pra rruga Kardit Elvin dhe afrimin midis Sarandës dhe Gjirokastrës, unë nuk besoj që ka turistë që vinë në Sarandë dhe nuk kalojnë një ditë apo edhe më shumë në Gjirokastër ose edhe kundërt, ata vinë për Gjirokastrën dhe nuk shkojnë në Sarandë. Pra, edhe oferta është një ofertë për Bashkët. Ju e përmendët zoti Golemi që aktualisht aeroporti përdoret kryesisht për aktivitete sportive. Ka detaje se jemi sigurisht në fazat fillestare, por ka detaje se çfarë kapaciteti do të ketë aeroporti dhe patjetër efektin në turizëm ju e përmendët? Unë e thashe më parë, kur e kaluam nga Ministria e Mbrojtjes, që e kaluam në pronë të bashkisë Gjirokastër, këtu duhet ta falenderoj sepse vjen në rasti deputetin edhe përfaqësuesin e Gjirokastrës në atë periudhë Bledi Çuçi, të cilët filluam së bashku edhe me ministren Kumbaro, të cilët filluam për ta kaluar dhe mos ta lejuar që të vazhdojë dhe të coptojë ajo hapësirë më shumë se 5000 metra katror, kishte gjelur diku ka 180000 metra katror. E morëm në menaxhim si bashki, pra bashkia e Gjirokastrës, kemi filluar punimet aktualisht, pista shkon diku ka 1.2 kilometra, është një aerodrom fushor. Përgjithsisht ja kemi përdorur gjithë kësaj periudhe për fluturime sportive, për aktivitete të ndryshme turistiko-sportive, por që tashmë do të jetë një aeroport me standardet, presim pastaj se si do të jetë projekti përfundimtar, se sa do të jetë pista dhe gjithë pjesa tjetër, pra që do të jetë në shërbim të aerodromit, qoftë edhe shërbimet mbështetëse që do të kemi aty. Thash besim plot që gjërat shkojnë siç duhet dhe ta kemi sa më shpejt realitet, por tashmë që po flasim, pra kemi aktivitete të përhershme. Vitin që mbyllëm 2023-n kemi patur më shumë se 100 fluturime, parashutizmi, sidomos skydiving, që kanë problematikën e vetë sepse për momentin duhet të çekojnë një herë pra të zbresin në aeroportin Nën Tereza në Tiranë dhe pastaj të kenë fluturime Tiranë-Gjirokastër. Pra nuk ka mundësi që të vi po themi avioni nga vendet e tjera, sidomos Italia, Spanja, Zvicra dhe gjithë pjesa e Evropës të cilët duan në fakt të vinë të ulen në Gjirokastër, sepse është në fakt një turizëm elitar. Sigurisht. Është një fakt turizëm elitar. Kemi patur mundësi javën që lan pas kishin tre avion të cilët u ulën, unë në Gjirokastër, po sigurisht edhe qëndruan edhe konsumuan, edhe janë PR-i më i mirë që bëhet për qytetin tonë, sepse në rrethana të tjera mbase nuk do kisha asnjë arsye për të ardhur në Gjirokastër. Vjen në Gjirokastër, ngelet për i kënaqur nga Gjirokastra, patjetër është një efekt domino, pastaj që vjen duke ushtuar. Kemi patur një, kemi tre, edhe gjithë këtij kësaj periudhe në fakt kemi kërkesa gjithmonë në rritje për të ardhur për të ulur në aerodromin fushor aktualisht Gjirokastrës. Dhe sigurisht zoti Golemi që numri do të jetë shumë i lartë i vizitorëve kur aeroporti të jetë gati në funksion, por përsa i përket situatës aktuale, si ka qënë e curia përsa i përket numrit të turistëve në Gjirokastër në muajt e partë 2024-ës? Në total, përsa i përket hyrjeve në Shqipëri, 3 mujori i parë 2024-ës ka qënë rekord historik, por edhe shumë i lartë krahasuar me 3 mujori në 2023-ët. Nuk e kam informacionin sot, por në fakt në vitin për ditët, pra për javën që kaloi, sepse po flasim ndryshe nga vendet e tjera ku mund të flasim që kemi patur me numër të caktuar, ne kemi mundësi për t'i çekuar numrin e turistëve sepse kemi numrin çikimit që hyn në sistemin muzeal dhe bëhet një matematike thjesht, pra sa është numri që kanë shkuar në Muzeun Etnografik, në Muzeun në Shpinë Katare, tek Muzeu Lutë Ftohtë, tek Alaja. Dhe nëse në 2023-ën patën më shumë se 300.000 turist, vetë shifrat që kemi patur ishte e pamenjënushme që të vit kishe në javë më shumë se 100 vizitor që shkojnë në një muzet caktuar Gjirokastrës në muajnë shkurt. Po flasim për muajnë shkurt. Dhe që në pjesën dërmuese më shumë se 99% të tyre janë turist të huaj. Absolutisht që në periudën mars, prill po se po, kemi patur fundjava të caktuara ku nuk kemi patur mundësi të akomodojmë njerëzit tanë në strukturat akomoduese. Pra kemi filluar shumë shpejt. E kemi filluar shumë shpejt këtë vit. Gjirokastra nuk ka patur në fakt dhe pavarësisht se po flasim për një sezon.
Në Gjirokastër mund të flitet për një pikë sezoni. Pra ne kemi një pikë sezoni që patjetër fillon qershor në shtator, por është i shtrirë numri turistëve në gjatë gjithë periudhës. Fluksi, gjithë pjesa e rezervimeve në strukturat akomoduese që presin për muajt në vazhdim, është 30-40% më i madh se sa në 2023-in. Pra, besoj që jemi disi 400.000-500.000 turistë pritshmëri për 2024. Një numër thash gjithmonë që vjen duke u rritur, edhe që na bën para një sfide të madhe, sidomos në pjesën e shërbimeve, së pari për të ruajtur atë standard që është krijuar, po patjetër edhe për të përmirësuar, sepse çdo vit në fakt ne mblidhemi her pas herë edhe me strukturat akomoduese, me ata që operojnë në këtë sektor, për të parë edhe problematikën që kemi ne si pushtet vendor, por patjetër edhe problematikën që shfaqet edhe në gjithë pjesën e shërbimeve që funksionojnë në këtë tashmë jo thjesht sektor, por për mua është një industri, sepse është industria e vetme që ka sot bashkia Gjirokastër. Dhe mund themi, zoti Golemi, që Gjirokastra ka turizëm gjithvjetor, është objektiv i çdo bashkie, ka mbështypjen, por është gjithashtu objektiv edhe i qeverisë për të pasur turist në Shqipëri për gjatë gjithë vitit. Gjirokastra e ka dalë? Gjirokastra e ka patur edhe në 2023-in, por me shifra thash pra muajt ka patur një pik, që sezoni pikut ka qenë rreth muajit qershor shtator, po gjithë pjesët edhe muajt e tjerë gjithmonë ka patur turistë të huaj në Gjirokastër, sidomos të huaj. Thashë në masën 90% turistët që vinë Gjirokastër janë turistë të huaj. Por ky vit ka filluar me një numër shumë të madh, 30-40% më shumë, pra turistë në muajt, jo në muajt e pikut. Janar, shkurt, mars deri në prill. Dhe thashë, nëse në një javë, në një muze, kemi më shumë se 100 turistë të huaj që frekuentojnë, pra është minimumi. Ndërkohë që vitin paraardhës, pra 2023-in, kemi patur 20 apo 30, na tregon që kemi rritje edhe presim thashë një numër shumë të madh turistësh në raport me 2023-in. Ndërkohë, për sa i përket përgatitjeve, jemi në prag të fluksit më të madh turistëve që mos ta quajmë të sezonin, sepse synimi është turizmi gjithvjetor. Përgatitjet si po shkojmë për gjatë periudhës së verës? Në fakt edhe në pjesën e investimeve, se që të kesh një numër të turistësh në rritje, pa tjetër që duhet të ofrosh edhe shërbimet jo thjesht për turistët, por edhe për banorët rezident. Para 4 vitesh Gjirokastra nuk e kish ujin 24 orë, tashmë kemi, pra janë gjëra bazike, pa tjetër që duhet të diskutojmë. Pra aktualisht shërbimi pra në gjithë pjesën e qytetit për më shumë se 10.000 abonent, pra ofrohet shërbimi 24 orë i ujit. Ka përfunduar bypassi, pa ka përfunduar parkingu i sheshit Çerçisit me më shumë se 300 vend parkime, dhe pa tjetër është duke përfunduar besoj edhe pjesa e mobilitetit, pra pjesa e përmbylljes së përfaqes, pra mbi sheshin dhe mbi parkingun e sheshit Çerçisit. Jemi duke vazhduar me pjesën e investimeve, sidomos në rrugët kryesore dhe në akset kryesore, me pak problematik, sepse Gjirokastra nuk është qytet i thjeshtë që të fillosh dhe të punosh në kaldrëme, por jemi duke ecur paralelisht dhe duke u munduar edhe me duke gjetur gjune për bashkë dhe me bizneset, pra për mos të kryuar shumë problem, do këtë vështirësi, po pa tjetër mos kryuar problem, si do mos në lëvizshmërinë, në pjesën ku kemi të fokusuar më shumë pjesën e hotelerisë. Absolutisht që ngelet sfit për pjesën e shërbimeve, absolutisht ne kemi patur pjesën e pastrimit, gjithë pjesën, pra është një ndërmarrje publike që vetë kryetari i bashkisë është kryepastrues i parë i qytetit. Ajo që ngelet probleme dhe që ne duhet të diskutojmë me pjesën e sëmos operatorëve, patjetër janë ofrimi burimet njerëzore dhe shërbimet që duhet të ofrohen për ta mbajtur atë standard që është krijuar në Gjirokastër, pjesën e shërbimit, dhe pse jo për të arritur. Është një sfidë për bashkët, nuk është e lehtë për të arritur, sidomos thash te burimet njerëzore, kemi mungesë dhe ka mungesa edhe në pjesën e burimeve njerëzore, në pjesën e strukturave, por Gjirokastra në veçantë nga po themi bashkitë të tjera ku numri i shtretërve për hotele shkon një hotel më shumë se 100 dhoma dhe më tepër, përgjithsisht janë struktura akomoduese apo bujtina apo restorante familjare ku vetë familjet e ofrojnë shërbimin. Absolutisht kemi nevojë dhe ka filluar të ketë kërkesa për të patur pra struktura akomoduese më të mëdha, sepse duhet në fakt e kërkon koha, qoftë edhe hapja e aerodromit, po qoftë edhe zhvillimi që po bëhet tashmë edhe me pjesën e pra rrugës së re Kardi Delvin, kërkohet që të ketë struktura me
akomoduse me më shumë shtretër, dhe tashmë tani kanë filluar edhe kërkesat, edhe besoj që është nevojë kohës edhe pjesa e këtyre strukturave akomoduese. Patjetër, dhe zoti Gulemi, për ta mbyllur me aktualitetin në mëngjesin e sotëm, pas përfundimit të mbledhjes së qeverisë, ministrja e Arsimit Zonja Menasteliu njoftoi ngritjen e kampusit universitar spanjoll në Gjirokastër. Mund kemi më tepër detaje dhe çfarë efekti pritet të ketë? Nuk isha e përgatitur në fakt për të pyetje dhe kur e dëgjova, në mëngjesin e sotëm. Ishte një lajm i mirë ditës, ashtu sikur ndër thash kartolina më e bukur që morëm në fillim viti për aeroportin e Gjirokastrës, ishte vërtet një lajm i mirë. Edhe e kemi nisur në fakt si gjithmonë duhet të ndrosh për të bërë realitet ca gjëra, një vizitë që është bërë në Gjirokastër midis rektorit UNEDit edhe ambasadorit spanjoll në Shqipëri, miku të Gjirokastrës zotit Alvaro, të cilën unë realisht e falenderoj për që arritëm edhe së bashku, arritëm të bëjmë realitet atë që nisëm në fakt para 2 vitesh, në një vizit të misore turistike të thashtë të rektorit të UNEDit, një nga universitetet më i madh fakt publik në Spanjë, universitetet online. Në vizitën e fundit që kemi patur në Madrid së bashku edhe me kryeministri ka qenë prezent në kampusin e UNED. Ne kemi vazhduar para me ato detyra që na ulan edhe nga i takim për të kthyer të paktën pjesën e infrastrukturës, një ambient në zemrën e qytetit, në pjesën historike, shumë afër gjimnazit Asim Zeneli, një ambient i rënuar para 2-3 vitesh, së bashku edhe me Ministrinë e Arsimit dhe suportin e ministres së Arsimit, arritëm që shumë shpejt ta kthejmë atë ambient rënuar, punishtin e punimit të drurit, të arritëm që ta kthejmë në institucion, pra arritëm që ta rikonstruksojmë, edhe shumë shpejt së bashku edhe me mbështetjen e ADF-s, do të kompletohet edhe pjesa teknike, edhe unë besoj që tashmë edhe pjesa ligjore është përmbyllur sot, unë besoj fort që brenda këtij viti, pra në shtator të tonë, ta kemi mundësi, që tashmë Gjirokastra të ketë një mundësi tjetër përveç pjesës Universitetit të Qerem Çabej, Universitetit Publik, të kemi edhe këtë mundësi të një dege, një nga degët, pra UNEDi ka deg në shumë vende të botës, të ketë edhe degën e vetë në Gjirokastër si një hapësirë mundësi, jo vetëm për arsimimin, jo vetëm për edukimin e gjithë brezave dhe pjesës sidomos të rive, jo Gjirokastrit po shqiptar dhe më gjerë, por patet edhe si një mundësi për ne si bashki që të kemi akses në pjesën e projekteve të bashkimit evropian për të mundësuar pra një zyrtë përbashkët për projektet midis UNEDit dhe bashkisë Gjirokastër. Zoti Gulemi, ju falenderoj që ishit në këtë lidhje drejt për drejt në televizionin Skan ditën mbar. Faleminderit.